Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik Kosovës. Kosova dhe mbretëria Danimarkës kanë nënshkruar një marrëveshje për marrje në shfrytëzim nga ana daneze të 300 qelive të burgut në qytetin e Gjilanit. Por cilat janë implikimet që sjell kjo marrëveshje dhe çka përfiton Kosova nga një marrëveshje e tillë? Më detajisht ju ftojmë të ndiqni emisionin e përgatitur nga kolegu Alban Selimi. Ka mjaft vende të lira, janë mbi 700 vende të lira dhe nuk besojmë në asnjë rast se do të kemi mbi popullim ose ngarkesë të këtyre institucioneve. Të vërtetë që ka ndoshta një numër prej 700 vendeve të lira në institucionet korrektuese, mirë po janë në ato institucione të cilat janë specifike për kategori të veçanta. Ministri i ri e ka vullnetin dhe gatishmërinë e njëjtë për ta çuar deri në fund këtë marrëveshje me Republikën e Kosovës. Unë mendoj që qeveria e Kosovës nuk e ka negociuar drejt dhe mirë si duhet këtë marrëveshje. Të dy palët duhet ta kenë parasysh kur ratifikojnë përfundimisht një marrëveshje të tillë se kanë obligime, domethënë që dalin edhe nga standardet e Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe ato të Këshillit të Evropës. Ky është traktati nënshkruar ndërmjet Ministrisë së Drejtësisë Kosovës dhe asaj të Danimarkës, e që pritet të ratifikohet në kuvent, duke i mundësuar kështu mbretërisë daneze t'i ketë në dispozicion 300 qeli burgu të qendrës së paraburgimit në Gjilan. Emisioni udhëve ka siguruar traktatin përmes kërkesës për çasje në dokumente publike. Ky traktat përmban 42 nene, që përfshin dispozitat e përgjithshme të marrëveshjes, qëllimin, fushveprimin, detyrimet e ndërsjella, ligjet e zbatueshme, kapacitetet e burgut, kushtet në burg, transportin e të burgosurve, sigurimin e vizitave familjare, menaxhimin, si dhe definimin e kompetencave e kështu me radh. Burgu do të udhëheqet nga një guvernator i cili do të jetë nga Danimarka, mirë po, ai do të udhëheq edhe stafin kosovar. Pagesa e tarifave do të fillojë nga koha kur burgu përgatitet plotësisht dhe kompletohet me staf për të akomoduar 300 burgosur sipas standardeve dhe kërkesave ligjore të shtetit danez. Me hyrjen në fuqi të traktatit, një tarifë fillestare prej 5 milion euro do t'i vihet në dispozicion shtetit të Kosovës për të mbuluar periudhën e tranzicionit brenda burgut në mënyrë që burgu të jetë i përgatitur dhe të jetë i pajisur me staf. Për 12 muajt e parë të shfrytëzimit të burgut, tarifa do të paguhet në shuma 3 mujore në përputhje me numrin e të burgosurve për të cilët objekti është përgatitur dhe është plotësuar me staf, duke filluar nga data përgatitjes së burgut për 100 të burgosurit e parë në përputhje me rregullat dhe rregulloret e shtetit danez. Por është shoqëria civile në Kosovë, por edhe në Danimark, ajo që ka dilema rreth këtij traktati. Nuk e dim përmbajtjen saktë. Qendra kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarëve të torturës e kanë hartuar një raport me të gjetura dhe rekomandime e që ndërlidhet pikrisht me këtë traktat. Raporti, përkatësisht analiza rreth kësaj marrëveshje është bërë pas një konference ndërkombëtare që kemi organizuar me qëllim të diskutohet rreth kësaj marrëveshje, pasi që ne si organizatë qeveritare nuk kemi pasur çasje në këtë marrëveshje e po ashtu besoj as publiku i gjerë nuk ka pas çasje dhe nuk ka njohuri se çka përmban ajo marrëveshje. Në Ministrinë e Drejtësisë thonë se procesi marrëveshjes ka qenë mjaft transparent. Ministria e Drejtësisë ka qenë transparente në kuptimin edhe derisa janë negociuar këto çështje. Mandej ka marrë edhe opinionin nga avokati i popullit, kemi ndarë edhe shumë informacione derisa kemi pasur këtë proces të negocimit. I kuptojmë dhe i kemi dëgjuar domethënë disa shqetësimet e tyre, mirë, por mendojmë se disa nuk janë ndoshta plotësisht me vend, sidomos pjesa e infrastrukturës të cilën ne Kosova domethënë shërbimi korrektues e ka në dispozicion, ka mjaft vende të lira, janë mbi 700 vende të lira dhe nuk besojmë në asnjë rast se do të kemi mbi popullim ose ngarkesë të këtyre institucioneve. Nuk e dim përmbajtjen saktësisht domethënë se çka përmban edhe çka parashihet të bëhet në gjatë zbatimit kësaj marrëveshje. Shumë çështje kemi ngrit gjatë asaj konference dhe në këtë analizë domethënë janë të adresuara,
ku nuk përmendë, do me thonë, nuk dihet qasja monitoruse, që është një drejt e garantuar për të burgosurit, për me parë, do me thonë, apo respektohen të drejtat e njeriut. Mandej kemi, do me thonë, sfida në transferimin e këtyre të paraburgosurve që janë aktualisht në Gjilan, sepse nuk dihet domethënë në cilat qendra do të transferohen, përkatësisht nëse transferohen në institucione që nuk janë relevante për të paraburgosurit, atëherë do të kemi edhe një shkelje të drejtave të njerëzve të tyre, e po ashtu edhe në institucionet korrektuese nëse ato përzihen apo bëhen mikse edhe për të paraburgosurit. Ka pasur transparencë relativisht të lartë, do thosha, mirë po ne kuptojmë dhe dimë për shkak të natyrës së marrëveshjes dhe rregullit se nuk kemi mundur të bëjmë çdo detaj transparent ose publik. Marrëveshja ka shku në konfidencialitet të plotë deri në fazë të mëvonshme. Marrëveshja në kuadër të ekipit negociator ka pasur njerëz të profileve të ndryshëm, ekspertë të ndryshëm që punojnë çdo ditë me burgjet dhe i njohin këto standarde, po ashtu edhe nga pala daneze. Mirë po ne jemi siguruar që në çdo rast të kemi zbatim të mirëfillt dhe mbrojtje të interesit të shtetit në kuptimin e të drejtave të burgosurve, në kuptimin e sigurisë dhe gjithçka tjetër lidhur me marrëveshjen. Niman Hajdari, këshilltar juridik në mekanizmin kombëtar për parandalimin e torturës në zyrën e ombudspersonit, thotë se në kuadër të bashkëpunimit që kanë me Ministrinë e Drejtësisë, kanë siguruar traktatin. Ne kemi, dhe me thonë, traktatin, e kemi kërkuar nga Ministria dhe me njëherë është dërguar, dhe me thonë, në përgjithësi kemi një bashkëpunim jashtë zakonisht mirë me Ministrinë e Drejtësisë, sepse ne monitorojmë të gjitha vendet e privimit nga liria në Republikën e Kosovës, përfshirë qendrat e paraburgimit dhe burgjet. Por cilat janë dilemat e ngritura rreth këtij traktati? Kemi kërku informacion nga Ministria Drejtësisë, mirë po përveç atyre informacioneve që kanë qenë publike, nuk kemi pasur informacione më të detajuara. Kështu që ne kemi bërë thirrje për transparencë, debat publik rreth kësaj marrëveshje, sepse do të mund të ketë implikime gjatë zbatimit të saj. Mirë po me qenë se nuk ka pasur ndonjë nismë prej institucioneve, Ministrisë Drejtësisë apo institucioneve të tjera, ne kemi organizuar një konferencë ndërkombëtare ku kanë qenë ftuar Ministri i Drejtësisë të Kosovës, Ministri i Mbretërisë Danimarkës, i cili është kyçur domethënë drejt për drejt me një fjalim rasti, po ashtu kemi pasur ekspert të vendeve të ndryshme të cilët kanë pasur marrëveshje të tilla në vendet e tyre, në mënyrë që ti ndajmë praktikat e atyre vendeve përkatësisht sfidat me cilat janë ballafaquar gjatë zbatimit të marrëveshjeve të tilla. Marrëveshja ende nuk është ratifikuar, domethënë, në parlamentet e dy shteteve. Traktati parashë dhënien me qira të qendrës së paraburgimit në Gjilan për 300 të burgosur, të cilët do të vujnë dënimin aty sipas ligjeve daneze, pra të zbatohet ligji danez. Përveç në raste të caktuara kur ata transportohen në spitale jashtë burgut ose në institucione tjera publike, deri në masë aktuar do të vlejnë ligjet e Kosovës. Po ashtu, angazhimi i personelit korrektues do të bëhet sipas ligjeve të Kosovës. Në këtë aspekt, pavarësisht se të dy shtetet nuk kanë ndonjë nam të keq sa i përket trajtimit të burgosurve, dalin disa shqetësime sa i përket mundësis për t'u garantuar të gjitha drejtat si pas ligjeve daneze, cilat do të aplikohen këtë rast, për arsyes është një distancë gati 2.000 km. Shqetësimi i onë si institucion ka të bëj me vizitat familjare, ka të bëj me kontaktet me botën e jashtme, se sa do të mund të realizohen ato njësoj si realizohen për dënuarit tjerë, do më thënë Danimarkë, sa do të jenë gjendje familjet, e tyre, të vinë të vizitojnë, thumë. Sa do të ketë mundësi, palat danezet ju garantojë edhe vizitët e tjera, dhe më thonë të tipit të lirë, dhe qështje të tjera, kretë kjo për shkak të distancës, jo për ndonjë arsye tjetër. Gjithashtu të dy palet duhet të kenë parasysh, kur të ratifikojnë përfundimisht një marrëveshje të tillë, se kanë obligime, dhe me thonë, që dalin edhe nga standardet e Organizatës e Kombëve të Bashkuara dhe ato të Këshillit Evropës, se të dy palët janë zbatuese të Konventës Evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut,
të dy palët nënshtrohen monitorimit nga Komiteti Evropian për Parandalim Torturës, prandaj duhet të bëjnë të gjitha përpjeket për t'i zbatuar të gjitha këto standarde në mënyrë që të respektohen të drejtat themelore të burgosëve që të bëjnë dënimin këtu në pajtim me këto standarde. Po janë disa institucione që kanë tretman ose regjim të veçantë. Mirë po ne tretmanës e regjimit të veçanta gjithmonë mund të ndryshojmë dhe të përshtasim për nevoja tona. Sidomos kemi hapsirë të mjaftush mbi 3-400 vende, ndoshta në qendër korrektuese në Dubrov. Aty janë të gjithë dënuarit, dhe më thënë të gjitha kategorive dhe letë mund të përshtaten edhe për të paraburgosurit që janë sot në qendër në paraburgimit. Në Gjilan, mirë po edhe për një numër më të vogël të dënuarve. Dhe më thënë, ne nuk mund të kemi rearanzhmane, ndryshime, reorganizime. Dhe shërbimi korrektues është duke i bërë këto planifikime, mirë po në asnjë rast, në asnjë situatë nuk shohim se do të ketë mbi popullim të institucioneve korrektuese. Në aspektin e numrave, Ministria e Drejtësisë ka dalë me deklarata përkatësisht edhe shërbimi korrektues, që ka vende të lira, përmendën dikon rreth 700 vende të lira në shërbimin korrektues. Ne si organizatë monitoruese çdo herë i kemi dhënat edhe i shohim domethënë hapësirat që janë këto institucione. Është e vërtetë që ka ndoshta një numër prej 700 vendeve të lira në institucionet korrektuese, mirë po janë në ato institucione të cilat janë specifike për kategori të veçanta dhe në ato vende nuk mund të llogaritet që mund të zhvendosen të paraburgosurit që janë aktualisht në qendrën e paraburgimit në Gjilan apo të pranohen të paraburgosur të tjerë që janë planifikuar të vendosen në Gjilan. Pra janë institucione që parashihet të vendosen të miturit, femrat apo burgu i sigurisë lartë, të cilat nuk mund të llogariten për zhvendosjen e këtyre të paraburgosur. Sfiduese për avokatin e popullit, por edhe për qendrën kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, mbetet respektimi i të drejtave të njerëzit. Fatmirësisht, Kosova vizitohet në periudha të caktuara nga Komiteti Evropian për Parandalim të Torturës, që është një mekanizëm i Këshillit të Evropës për monitorimin e zbatimit të Konventës Evropiane për Parandalim të Torturës. Deri tash nuk ka ndonjë shqetësim serioz sa i përket trajtimit të burgosurve në Kosovë. Nëse gjërat shkojnë mirë, atëherë shtetit mund të ngritet reputacioni sa i përket zotësisë për të zbatuar marrëveshje, por edhe për të respektuar drejtat themelore të njerëzit. Mirë po nëse gjërat shkojnë keq, atëherë reputacioni i dy shteteve besoj se do të dëmtohet dukshëm. Sfida që janë ngritur nga këto shtete të cilat i kanë ndarë praktikat e tyre, është edhe mos garantimi i parandalimit të torturës apo të keq trajtimit, sepse në rastet të tilla nuk dihet domethënë ende se kush do të jetë kompetent për hetimin e rasteve të përdorimit të forcës, rasteve të veprave penale, rasteve të vdekjeve, të vrasjeve apo vetvrasjeve në burgje. Kështu që kjo është një pikë shumë e rëndësishme të ketë domethënë një sqarim dhe një përshkrim të detajuar në marrëveshje se kush do të mirët me këto raste, pasi që në bazë të deklaratave të Ministrisë së Drejtësisë janë deklaruar që kompetencë për hetimin, menaxhimin e këtyre rasteve do të jetë qeveria daneze. Mirë po në rastet kur të kemi të bëjmë domethënë me përdorimin e forcës, vdekjeve, të lëndimeve apo të vetlëndimeve, atëherë duhet të reagohet sa më shpejt dhe sigurisht që do të jetë sfiduese për reagimin e institucioneve daneze për të hetuar në mënyrë efektive këto raste. Në fakt, Ministria e Drejtësisë ka dhënë saksisht 300 vende, aq sa ka pas lira. Pikrisht të 300 vende kanë qenë lira, dhe me thonë, edhe në burgun e sigurisë lartë, edhe në qendrën e paraburgimit në Gjilan. Një implikim negativ që mund të ketë tek pala kosovara është se të paraburgosurit që do të shpërngulen nga i vend, edhe do t'i lirohet palës daneze, do duhet të rivendosen dikun tjetër. Dhe kjo do të përbëj problem për familjet, cilat duhet t'i vizitojnë të paraburgosurit ose të burgosurit, dhe do duhet të udhtojnë nga një distancë më gjatë. Kjo është një ndër shqetësimet që kemi shprehur edhe më herë, domethënë gjatë një konference ndërkombëtare, kur kanë qenë prezente edhe të deleguarit të Ministrisë së Drejtësisë, dhe përmes Skype-it ka përcjellur konferencën edhe pala daneze, avokati i popullit.
Për të hequr dilemat, antarë të Komisionit për Legjislacion në Kuvendin e Kosovës kanë bërë një vizit në Danimark. Atje, ka dhënë dorëheqje Ministri i Drejtësis vetëm pak dit pasi kanë nënshkruar marveshjen për shfrytëzimin e burgjeve në Kosovë. Por, andërlidhet kjo dorëheqje me marveshjen e nënshkruar me palën kosovare. Vizita e Komisionit për Legjislacion bashkë me Ministrin e Drejtësisë ka qenë rezultati një ftese të qeverisë së Mbretërisë Danimarkës në funksion të marrëveshjes e cila tashmë është nënshkruar në mes të dy qeverive për sa i përket ofrimit, le të themi, të kapaciteteve të burgut të Gjilanit të shtetit danez. Në përbërje pozitë të opozitë, kemi takuar autoritetet më të larta të qeverisë daneze, Ministrin e Drejtësisë dhe institucionet tjera, dhe kemi diskutuar për aspekte të ndryshme të kësaj marrëveshje, po ashtu kemi vizituar qendrën e trajnimit për shërbimin korrektus në Mbretërinë e Danimarkës, sikur se dhe kemi vizituar burgjet atje për të njohur me standardet politikat, le të themi, të trajtimit e kështu me radhë. Natyrisht, ky takim është zhvilluar në funksion të sqarimit të marrëveshjes dhe mënyrës së implementimit dhe përfitimeve reciproke të dy vendeve tona, mike natyrisht, Republikës sonë dhe Mbretërisë daneze, dhe janë shtruar pyetjet, janë hequr dilemat. Unë mendoj që qeveria e Kosovës nuk e ka negociuar drejt dhe mirë si duhet këtë marrëveshje, sepse edhe nëse, po them hipotetikisht, Kosova do të pajtoj që për shkak të raportit miqësor që ka me një shtet, të pranoj që një pjesë të burgosënve tyre të vinë Kosovë për të vujtë dënimin, kjo duhet bëhet vetëm për një arsye, se rezultati i raporteve miqësore që ti ki me shtetin konkret. Por jo që në kuadër të marrëveshjes së tillë për të burgosën, të përfshihen më pas edhe çështje që lidhen me karakterin ekonomik. Sepse kjo duket më pas si një lloj pazari jo i mirë, sepse Kosova edhe nëse do të përfitonte disa miliona, jo shumë, për çështjen e investimeve në fushën e energjisë së ripërtërishme, unë menoj që nuk e ka vendin në këtë tematikë. Kur këto janë fuzionuar të dyja bashkë, është bërë sikur Kosova po i pranon ato për shkak të disa milionave, jo sepse me shtetin danez ka raporte bilaterale të shëndosha. Përkundër, po them që një marrëveshje e tillë është shumë atipike. Antarët e Komisionit për Legjislacion nga partitë të ndryshme kanë pyetur për aspekte të ndryshme, qoftë le të themi për se cila do të jetë periudha e marrjes në shërbim të burgut të Gjilanit, cila do të jetë natyra e veprave që kanë kryer personat potencial që do të jenë në burgun e Gjilanit, sot do të jetë masa dënimi, çfarë do ndodh pas kryerjes së dënimit, si do të zhvillohen le të themi vizitat e familjarëve e kështu me radhë. Dhe në përgjithësi jemi dorë të kënaqur të dyja palët. Tashmë marrëveshja si thash është nënshkruar, por ajo nuk është ende përfundimtare përsa ku nuk ratifikohet në dy kuvendet ose parlamentet përkatëse. Presim që sa më parë të vijë në kuvendin e Kosovës, të trajtohet në Komisionin për Legjislacion dhe pastaj prandaj edhe të procedohet për ratifikim. E njëjta gjë presim që ndodh edhe në Mbretërinë e Danimarkës. Draft marrëveshjen e kemi pas në dispozicion. Por arsyeja vizitës time ka qenë që të shofë se si e kanë shërbimin korrektus shtetit danez. Dhe më thonë drejten, jam mrekullu për ato që kam po. Shtetit danez në kontekst shërbimit korrektus, dhe jo vetëm shërbimit korrektus, është shembull se si trajtohen të burgosunit në... Nështë mund tjetë, them, atipike për këtë venet e botës se si trajtohen ata. Kushte maksimalisht të mirë. Dhe ne dëgjuam nga profesorës e shtetit danez që edhe qendrat e azilit ata kanë fillu të ndërtojnë në Ruanda ose në disa vene tjera afrikane. Që i bjen të mund që kërë sot azil në Danimark dhe ata të dërgojnë në Ruanda. Ata i menagjojnë ato, ata dhe i investojnë ato, ata financiarisht i mbajnë ato, por nuk i mbajnë të huajt mbrenda teritorit të vetë. Kjo është politikë e tyre dhe ne si Kosovë nuk e di nëse është bërë veprimi mirë kontekst të asaj që Kosova a është në situatë që të importoj dë burgosën? A është në situatë që të importoj njërës që kanë krye vebra penale dhe tash të bëhet një farë vendi rehabilitus? I tyre, këtu kam dilemat e mija dhe sigur parlamentarën e kemi shprej rezervat tona edhe në kontekst të ideve mbi sovranitetin, se sa mundet një burg të menagjohet nga një shtetas i huaj, të vjen ta një shtetit danez dhe të menagjohet të, sepse drejtori burgit do tjetë nga Danimarka, stafi mjekësor aty do të jetë danez, por nga ana tjetër, nëse shifet praktika dhe trajtimi
i të burgosurme dhe mënyrë si menaxhojnë qendrat korrektuese në Danimark do të ishte një vlerë interesante për shtetin tonë nëse importojmë ato vlera. Si duhet kontekst të drejtave të njerëzit trajtohen edhe të burgosurit gjithmonë në funksion të risocializimit tyre dhe riedukimit apo përgatitjes së përsëritshme që ata të vinë dhe të jenë pjesë e shoqërisë po tani më si të rehabilituar. Ne jemi takuar me ministrin e ri, një ditë para se ne të fillojmë vizitën zyrtare, ministri më hershëm kishte dhënë dorëheqje. Po ashtu të pyetëm se eventualisht a ka të bëjë dorëheqja me këtë marrëveshje, siç është aluduar nga disa media, dhe na është sqaruar se nuk ka asgjë të bëjë, dorëheqja është krejtësisht për arsye private personale të ish-ministrit dhe ministri i ri e ka vullnetin dhe gatishmërinë e njëjtë për ta çuar deri në fund këtë marrëveshje me Republikën e Kosovës. Nuk shoh shumë pengesa, them drejtën, se ka vullnet dy palës që zbatohet ajo. Pengesa konkrete nuk shoh. Ato që ka duhet pa në kontekst pak ma gjatë, interesit politik të Kosovës, dhe në kontekst të lirive dhe drejtave njerëzore për të burgosur. Sepse ne kur ishim në Danimark, kuptuam edhe këtë, që shumë organizata, shumë, them disa nga organizatat danieze që mirën me drejtat e njerëzit atje, kanë gritë si shqetësim të drejtat e fëmijëve dhe familjarëve tyre për të vizitu prindërit e tyre ose anëtarët e familjes që i kanë. Se tash bëhet një situatë më komplekse. Ata duhet me avion të vinë në Kosovë, duhet të kujdeset për ku të vendosin, ku të akomodohen ata, e kështu shumë rrë. Dhe kam fjalën për vizita që mund të bëjnë familjarët e tyre. Dhe në kontekst të drejtave të njerëzit, kjo është parë pak si me shumë, them, me dilema. E ka disa aspekte të drejtave të njerëzit, sidomos, domethënë pika qendrore është lidhet me të drejtën e të dënuar për të vizituar, domethënë për të pasur vizita nga familjarët ose të afërmit e tyre. Kjo është një çështje e cila është trajtuar, domethënë është gjetur një zgjidhje ose modalitet që këta të dënuar nga familjarët e tyre, ndoshta në kohë me të rralla në kuptimin e frekuencës, mirë po do të kenë mundësi deri në 3-4 ditë të qëndrojnë në Kosovë. Për këtë janë bërë përgatitjet, janë bërë vlerësimet e ambienteve dhe do të punohet që të këto kushte ose kjo infrastrukturë aktuale të cilën kemi të adoptohet ose të përshtatet për standardet ose rregullat daneze të burgimit. Kështu që në aspekte të tjera të gjitha të drejta të sigurohen dhe garantohen. Edhe avokati i popullit të tyre dhe mekanizmat ndërkombëtar monitorues mund të vizitojnë në çdo kohë, mund të vinë, domethënë të shohin dhe të vlerësojnë të drejtat e tyre këtu. Ka garanca të theksuara, Kosova është domethënë pjesë e shumë konventave ose konventave kryesore në këtë fushë, po ashtu Danimarka ka marrë pjesë, ka marrë domethënë përsipër zbatimin e këtyre konventave palën shkruse të cilave është, dhe ne mendojmë se gjithë korniza e ose infrastruktura ligjore e respektimit të drejtave të njerëzit është siguruar edhe përmes këtij traktati që është nënshkruar. Arsyet në publik ai ka dhënë për çështje personale sepse ka një angazhim privat në biznes. Por debati që u zhvillu të nesërmën sa të qëndruam ne në Danimark, edhe në parlamentin e Danimarkës, them perceptimi ynë ishte që ka një shumicë absolute të deputetëve të forcave politike atje që e mbështesin këtë marrëveshje. Normalisht nuk do të prisë ndryshe, sepse të heqësh të burgosën nga vënë ynë, dërgosh dikun tjetër, nuk ka arsye pse të votohet kundër. Është ai i përkushtuar maksimalisht që marrëveshja të shkojë deri në fund. Ministria e Drejtësisë ka pasur disa negociata të gjata me qeverinë e Danimarkës lidhur me këtë marrëveshje. Ne na është ofruar në Danimarka si shtet me kërkesë për mundësinë për të gjendur në pozicion të vështirë kur në kuptim të kapaciteteve dhe kostos apo problemet që kanë me sistemin e burgjeve atje, sidomos me mungesën e stafit, po dhe të hapësirave ose të vendeve për ta. Ne kemi pasur këto mundësi, edhe kemi ardhur deri në tani marrëveshje, nuk është në esencë, domethënë vetëm transferi ose dhënia me qira për një numër të caktuar të dënuarve. Kjo është një marrëveshje më gjer, është një partneritet më gjer ndërmjet dy vendeve dhe ka për qëllim, domethënë, investime të shumta jote në shërbimin korrektues dhe sistemin e drejtësisë, por siç e keni parë edhe përmes mediave ka qenë publike disa herë, qeveria e mbretërisë së Danimarkës do të ofrojë edhe disa projekte në vlera të larta, në shuma të larta që kanë të bëjnë me energjinë e ripërtreshme ose energjinë e gjelbër, mirë po edhe projekte në sëndimin e ligjit. Domethënë është një marrëveshje shumë gjithëpërfshirëse ndërmjet dy vendeve. Kjo ka reflektuar sigur Kosova, është një gjendje të vështirë financiare dhe prandaj është e detyruar që të pranoj edhe të burgosën për ca para. E kjo nuk është e vërtetë. Kosova ka nevojë për shumë para. Kosova ka nevojë për miliarde investime, por jo për 20, 30, 40 ose 50 milionë, sepse ato mund gjenden edhe forma tjera. Dhe këto fuzionime se si është bërë, është një çështje shumë e gabuar dhe e ka humbë çdo lloj efekti eventualisht pozitiv dhe mirëbesimi që do të mund ta kishte kjo marrëveshje
bilaterale dhe reciproke mes dy shteteve tona. A do të jetë pengjes kombinimi i stafit danez-kosovar për të qenë dhe stafi vendor të motivuar për punë, duke pasur parasysh diferencën në pagesa që do të kenë danezët dhe kosovarët. Për shërbimin korrektues të Kosovës mund të ketë obligime sa i përket angazhimit të personelit korrektues. Ka mundësi që personeli korrektues i shërbimit korrektues të Kosovës pra do të jetë një diskriminum në pozitë jo të barabartë ndoshta me personelin e mbretërisë daneze që do të kryejë detyra zyrtare ato fillimisht për shkak të pagesës, për shkak të kushteve të punës, për shkak të benefiteve të tjera që nuk besoj se do të jenë të njëjta derisa në rastin e shërbimeve korrektues të Kosovës do të zbatohet ligji i Kosovës. Kushtet që i kishin në burgjet daneze do të ishte ideale që Kosova të importoj ato mënyra, ato metoda, ato vlera dhe po mund të jetë një rast i mirë që burgu i Gjilani, që do të menaxhohet nga një danez, që do të vinë ekipet mjekësore daneze të punojnë aty, ta reflektojnë atë kulturë të punës edhe të gardianët tonë dhe të krejtë sistemi korrektues të Kosovës që më pas Kosova të avancoj edhe në këtë funksion. Niman Hajdari nga zyra e avokatit të popullit, thot se kanë biseduar edhe me zyrën e ombudspersonit në Danimark, ku kanë marrë qëndrimet e tyre rreth marrëveshjes. Ata kanë shprehur një qëndrim se nuk janë edhe ashtë informuar për çështjen, por se janë e dini se mund të ndodhë një marrëveshje e tillë. Ombudsmani parlamentar i Danimarkës ka një reputacion të jashtëzakonisht mirë, sipas këtij traktati janë ata që do t'i trajtojnë ankesat e të burgosurve. Me që thatë, duhet të theksoj se në kuadrë të institucionit avokatit popullit funksionon një mekanizm kombëtar për parandalim të torturës, i cili është i trajnuar dhe i specializuar për monitorimin e respektimit të drejtave të burgosurve. Dhe në rast se pala daneze ose shtetet merren vesh mes veti, atëherë ne jemi të gatshëm domethënë që t'i krijojmë të detyra pa asnjë problem. Një marrëveshje të tillë veçse kemi me Komisionin Nacional të Zvicrës për parandalim të torturës, për monitorimin e kthimit operacioneve të kthimit me forcë. Marrëveshje të tilla, sikurse kjo mes Kosovës dhe Danimarkës, ka pasur më herët Holanda me Belgjikën dhe Norvegjinë. Dështimi në implementimin e këtyre marrëveshjeve, sipas përfaqësuesve të ICV, ka ngritur dilemat edhe më shumë që ky traktat të ketë jetë gjatësi. Pikërisht nga perspektiva vendeve tjera, ne kemi pasur dy raste që kjo marrëveshje në fakt ka dështuar. Një ka qenë marrëveshja mes Belgjikës dhe Holandës dhe tjetra mes Norvegjisë dhe Holandës. Dhe që të dyja këto marrëveshje, sidomos e Norvegjisë, ka përfunduar me një afat shumë të shkurtër, pikërisht për shkak që nuk kanë gjetur domethënë komunikim të përbashkët, nuk kanë pasur për të zbatuar këtë marrëveshje, nuk kanë arritur që të zbatojnë marrëveshjen ashtu siç janë marrë vesh dhe palët domethënë janë tërhequr nga marrëveshja dhe ka përfunduar domethënë marrëveshja si e tillë pa arrit afatin kohor për cilin janë marrë vesh. Si shqetësime domethënë të tyre të përfaqësuesve të këtyre shteteve kanë qenë që pikërisht mungesa e një mbikëqyrje apo monitorimi të përbashkët të këtyre shteteve në raport me të drejtat të burgosurve, ku gjatë asaj periudhe sa ata janë mbajtur në një shtet tjetër, domethënë përkatësisht në shtetin e Holandës, nuk ka pasur një monitorim të pavarur dhe të rregullt të drejtave të këtyre burgosurve, po ashtu nuk ka pasur një mekanizëm të mirëfillt të ankesave dhe kërkesave, që është një prej standardeve kryesore që duhet të respektohen dhe kanë qenë domethënë kryesisht raste të tilla. Po ashtu edhe një çështje tjetër sfiduese që ka paraqitur këto shtete është edhe mos ofrimi i shërbimeve shëndetësore në mënyrë të kënaqshme, pasi që dosjet kur janë bartur prej një shteti në shtetin tjetër kanë qenë të një gjuhë tjetër, ndërsa mjekët kanë qenë tjetër gjuhë që kanë folur dhe kanë pasur domethënë vështirësi në interpretimin e diagnozave apo atyre terapive që kanë qenë duke i përdorur burgosurve dhe ka qenë një prej sfidave që janë ballafaquar në trajtimin e të burgosurve me probleme shëndetësore gjatë vuajtjes dënimit. Por është politikë e tyre që një pjesë e madhe të burgosurve që në përfat keq ose them nuk e di për çfarë fati janë të huajt. Nuk janë shtetas danez, janë të huajt ato të gjithë.
një pjesë të tyre mund të jenë europian, pjesa më e madhe është nga lindja mesme dhe nga Afrika, kanë vendosur që ti eksportojnë në një vend tjetër, por që do të kujdesen ata deri në përfundim të vujtjes së dënimit se si që kanë përcaktuar se ka para pa ligjet penale daneze. Tani për tani nuk kanë shprehur ndonjë shqetësim për arsye se nuk ka pas një marrëveshje definitive mbi bazën e cilës do të shpreheshin shqetësimet të caktuara. Ne jemi në komunikim edhe me organizatat ndërkombëtare, po ashtu edhe organizatat lokale në shtetin e Danimarkës. Atje kemi pasur një reagim të fuqishëm kohëve të fundit, duke u kundërshtuar këtë marrëveshje pikërisht me arsyetimin se do të shkilen të drejtat e të burgosurve nëse ata transferohen në Kosovë, duke konsideruar në kundërshtim me konventat ndërkombëtare për trajtimin e burgosurve, parimet minimale, domethënë ato që duhet të respektohen në gjatë trajtimit dhe transferit. Dhe kemi domethënë një kërkesë të vazhdueshme edhe prej tyre që mos pranohet kjo marrëveshje domethënë edhe prej anës të Kosovës, pikërisht në mos sigurimin e respektimit të drejtave të njerëzit, sepse ata do të transferohen pa vullnetin e tyre këtu, do të jenë me mijëra kilometra larg vendeve ku kanë qenë duke qëndruar përkatësisht ku i kanë familjet e tyre dhe një pamundësi domethënë që do t'ju krijohet është kontakti me familjen, kontakti domethënë në mënyrë të rregullt sepse sipas informacioneve ata do të i sjellin familjarët e tyre edhe do t'i bashkojnë vizitat në mënyrë që ata me qëndruar më gjatë, mirë po si e drejt, dhe më thonë e garantuar që është me konventat dhe me standardet ndërkombëtare, shihet që është vështirë e realizueshme. Dhe nëse kthehemi dhe më thonë të aspekti i obligimeve të Kosovës karshi këtyre drejtave, organizatat ndërkombëtare që kanë kundërshtu këtë marrëveshje, pikërisht i kanë këto shqetësime që nëse ata vendosen në Kosovë, nuk do t'i realizojnë të drejtat e tyre të që janë të garantuara dhe kjo është shqetësimi që Kosova do të përfshihet në një çështje që ndoshta s'kishte pasur nevojë të jetë përfshirë në mos respektimin e drejtave të disa të burgosëve që janë në legitimitetin e një shteti të tjerë. Është në duart e deputetëve të Kuvendit të Kosovës që të ratifikojnë marrëveshjen për dhënien me qiratë të burgut të Gjilanit. Derisa ende ka dilema për implementimin e kësaj marrëveshjeje, Kosova sipas zyrtarëve të Ministrisë së Drejtësisë do të përfitojë edhe në energjinë e gjelbër, por edhe në fusha tjera me rëndësi ekonomike për Kosovën. Të drejtat e njeriut, kapacitetet e burgjeve në Kosovë, sigurimi i vizitave familjare për të burgosurit danez, janë disa nga sfidat që do të paraqiten në zbatimin e marrëveshjes me mbretërinë daneze. Se kjo marrëveshje do t'i sjellë përfitime Kosovës, apo do të jetë një thikë me dy tehe, mbetet të shihet. Ju të dashur shikues, për të informuar rreth temave të emisionit Udhëve, pëlqeni faqen e Facebookut Udhëve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhëve@rtklive.com. Ne do të jemi Udhëve.